Akuzat e kryeministrit Edi Rama se Komisioni Qendror i Zgjedhjeve dështoi me menaxhimin e procesit zgjedhor, kreu i institucionit Ilirian Celibashi ka konsideruar si propagandë. Në një intervistë për Fact Check në MCN TV, ai tha se politika qëllimisht e fryu problematikën edhe më shumë. Ajo çfarë u sol në vëmendje, se u përpoq po fakt u sol në vëmendje të opinionit, ajo problematikë nuk ka ekzistuar ashtu si kurse u komentua, apo si kurse u perceptua ndoshta një pjesë e madhe e opinionit publik, i cili gjendur nën atë propagandën e politikës, disa fakte ose disa të dhëna i mori për të vërteta. Lidhur me mos funksionimin e pajisjes së identifikimit elektronik në disa qendra votimi, kryekomisioneri tha se ka nisur hetimi me ekspertë jashtëm dhe përfaqësues të kompanisë, duke përjashtuar mundësinë e ndërhyrjeve të qëllimshme. Është e sigurt që nuk ka lidhje me ndikimin e faktorëve të tretë të jashtëm. Me sa duket në atë zinxhirin e fazave të përgatitjes së kësaj pajisje, ne diku këtë punë nuk e kemi bërë shumë mirë. Jemi në proces të verifikimit, është ngritur një grup me përbërje edhe të ekspertëve të jashtëm, të tretë që nuk kanë lidhje me Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, me përfaqësues të kompanisë. Lidhur me identifikimin dhe votimin elektronik në zgjedhjet e vitit 2025, Celibashi tha se mbetet në duart e politikës, kjo pasi kostot janë shumë më të larta.